Një tjetër avion merr flak. Detyrohet të bëjë ulje emergjente. Pasagjerët dalin në krahët e Boeing për të shpëtuar. Një aeroplan pasagjerësh me 178 persona në bord ka marrë flak pas një defekti në motor dhe është detyruar të devijohet për në Denver. Fluturimi 1006 i American Airlines në një Boeing 737-800 po udhëtonte nga Colorado Springs për në Dallas Fort Worth, kur ekuipazhi raportoi një problem të motorit. Aeroplani më pas u devijua në Denver, Colorado dhe u uli sigurt. Imazhet e publikuara në rrjetet sociale tregojnë flak dhe tym në një prej motorëve. Bëhet e ditur se FAA do të hetojë zjarrin. American Airlines tha se të gjithë 172 pasagjerët dhe 6 anëtarët e ekuipazhit në bord kishin mundur të dilnin nga aeroplani, ndërsa aeroporti ndërkombëtar i Denverit konfirmoi se 12 persona u dërguan në spital me lëndime të lehta.